nuk ka shumë informacion, bëhet me dije që bëhet fjalë për një charter bombardier, është shumë e dukshme, është nisur nga Londra. Këto janë informacione që ne kemi pikërisht për këtë avion bombardier i cili këtë charter që po ulet, është tashmë i dukshëm qartësisht edhe në ekranin e ABC News, më duhet ta theksoj që këto janë pamje ekskluzive të ABC News që po dokumenton në rast të se është ish presidenti amerikan Bill Clinton. Më duhet ta theksoj her pas here që ka shumë pak informacion mbi mbërritjen e zotit Clinton, mbi itinerarin e tij, kjo për shkak të masave të sigurisë që janë marrë. Dhe për këtë arsye ne jemi të pakët në informacion, por të parët që transmetojmë pamje të drejtë për drejta ekskluzive të gjithë pistën e Rinasit dhe momentin e uljes të këti charteri bombardier që shohim që për pak sekonda shkel tokën shqiptare dhe do të shohim nëse bëhet fjalë për udhëtimin e zotit Clinton apo jo. Ja dhe momenti final të kësa avionit cek pistën. Jemi duke transmituar drejt për drejt këto pamje të gjithë procesin që në ajër në fakt të mbërritjes avionit charter i nisur nga Anglia deri në momentin kur të qëndrojë dhe të shohim në fakt Ote, atër ka një informacion në fakt që ka patur një devijim të një tjetër avioni në fakt, Air Serbia, për t'i hapur rrugë pikërisht ardhjes së këtij avioni, çka është një tjetër detaj që ne na bën ta mendojmë që është ish presidenti amerikan dhe sekondër e shohim këtë pamje, ndryshe nga pamjet e mëparshme që ne i transmetuam, pista është totalisht e zbrazur. Janë të gjitha këto detaje që na bëjnë të mendojmë që ky është avioni ku zoti Clinton ka udhëtuar për në vendin ton. Njoftohet që ky avion është nisur nga Londra drejt Tiranës. Një detaj sa i përket edhe charterit me cilën ka dyshuar që është zoti Clinton, ne po e marrim për të mirëqenë që është zoti Clinton, është bombardier 6000 i cili është ka kapacitetet e nevojshme për të bërë edhe fluturime transoqeanike dhe ka patur vetëm një ndalesë të shkurtër teknike le themi në Londër dhe më pas është nisur më një herë drejt Tiranës. Përpiqemi të marrim sa më shumë informacion të jetë e mundur për këtë fluturim. Pavarësisht se gjithçka përpiqet të mbahet sekret, të mbahet e fshet, megjithatë burimet na informojnë dhe na japin këto detaje që janë të rëndësishme, detaje të cilat na bëjnë të mendojmë dhe na çon në pikën për të menduar, për të kuptuar që ky është zoti Clinton i cili ka mbërritur në tokën shqiptare, të dokumentuara ekskluzivisht drejt për drejt nga ABC News, ku ka bërë të mundur kapjen e momenteve të para gati disa mijëra metra mbi tokë deri në momentin ku charteri ka cekur, ka prekur pistën në Rinas, pra ka prekur tokën shqiptare.